Këngëtarja Rita Ora, e cila sipas shumë mediave ndërkombëtare do të jetë ylli 2012-s, ka publikuar në kanalin virtual YouTube video në të cilën tregon se si për më pak se një vit është ngritur në majat e top listave britanike dhe amerikane. Përmes kësaj video që zgjat 3 minuta, Rita tregon se sikur ka qenë 18 vjeç kanë nënshkruar kontratën me shtëpinë diskografike më të njohur në botë, që menaxhon Jay-Z, Rock Nation. Kanë nënshkruar një kontratë me Rock Nation kur ishte 18 vjeç. Ishte duke punuar në një dyqan atletesh dhe tani jam në shoqërinë e njerëzve talentit Silve më çmend, ka thënë Rita Ora. E që në fillim të kësaj video 23 vjeçarja tregon për diçka që atë e bën krenare. Rita thot në videon të bëhesh Rita Ora, se ka lindur në Kosovë pavarësisht se është një vajzë tipike londineze. Kam lindur në Kosovë, por jam një vajzë tipike londineze dhe prezantoj Britaninë. Megjithatë, gjithmonë do ta kem në zemër Kosovën, ka thënë ajo. Këngëtarja ka treguar se këngën e parë e ka regjistruar në moshën 8 vjeçare. Muzika është një shpërfaqje personalitetit tim, ajo çfarë jam unë. Dua që njerëzit të kënaqen me muzikën time dhe nëse e bëj këtë qesh me këngët e mia, atëherë gjithçka është në rregull, ka thënë Rita. Për mua muzika duhet të jetë e mirë, që të kesh qejf ta dëgjosh me shoqërinë, të dëprek emocionet, të vallëzosh me të. Është kjo ajo çfarë kam dashur të bëj, ka shtuar ajo. Sipas Ritës, njerëzit nuk e përshkruajnë atë si një artistë të zakonshme. Un kam personalitetin tim, kam qenë duke përgatitur këngën e parë para 2 vitesh dhe tani besoj se kur njerëzit dëgjojnë e pëlqejnë, ka thënë ajo motej. Dhe duke se tashmë Rita është kudo, është publikuar gjithashtu edhe video zyrtare e këngës së Rip, një bashkëpunim ndërmjet këngëtares kosovare dhe këngëtare të njohur botror Tini Tempa. Kënga e Rit do të jetë pjesë e albumit për të cilin Ora po punon prej kohësh. Ishte spekuluar një kohë se kjo këngë ishte bërë për Rihanën, por bosi Rock Nation Jay-Z vendosi të ja për Ritës ta këndoj. I used to be, thot teksti i këngës, duke lënë të nënkuptohet që Rita Ora i ka thënë lamtumir vajzës së thjesht për të bërë tashmë një star i muzikës pop.